Më 4 maj 2026 u raportua shpërthimi i një virusi ngjitës në anën tjetër të botës. Ju kujton gjë kjo? Shpërthimi i hantavirusit të Andeve në një kroçierë në Kepin e Gjelbër ka ngritur alarm te një publik ende i traumatizuar nga pandemia COVID-19. Megjithatë, ne në Faktoje, pësimet e pandemisë, duam t'i kthejmë në mësime. Kështu, megjithëse mund të shohim në lajme tituj alarmant mbi një tjetër pandemi, duhet kemi parasysh se OBSH-ja për momentin vlerëson se rreziku për një pandemi hantavirusi është i ulët. This disease is not COVID. Kjo sepse ndryshe nga COVID-19, hantavirusi i Andeve nuk përhapet lehtë mes njerëzve. Ai zakonisht transmetohet nga brejtësit tek njerëzit, kurse për të kaluar nga një person te tjetri, duhet kontakt i ngushtë dhe i zgjatur. Lajmi i mirë veçanërisht për kontinentin tonë është dhe që brejtësit që normalisht e bartin hantavirusin nuk jetojnë në Europë. Ku ka panik për shëndetin, ka dhe mundësi për të bërë para. Kështu, nëse dikush pretendon se ivermektina, vajguri, rakia apo çfarëdo gjë tjetër mbron nga hantavirusi, kujdes. Kini parasysh se nuk ka vaksina të miratuara ose kura të njohura për hantavirusin e Andeve deri më tani. Dhe kur të dëgjoni se si kjo është pandemia e radhës e shpikur rishtasi nga ata për të kontrolluar popullatën, mbani mend se ndryshe nga varianti COVID-19, ky shpërthim nuk është hera e parë që njerëzimi has hantavirusin e Andeve. Ky është një virus që ne e njohim shumë gjatë. Ai është zbuluar në Argentinë që në 1995-ën. Një shpërthim i virusit në 2018 në Patagoni la 11 të vdekur, ndërsa Ministria Argentinës e Shëndetit ka regjistruar 101 infektime vetëm që nga qershori 2025. Kështu që kujdes, dini para keqinformimit, duke qëndruar skeptik.